Me qitë njërë, me qitë valë të kundërshtive, të përçamjeve, edhe të rrugës nisur për me shku dej, dej te, te një, te një pikë që tragjike e armiqësimit tonë edhe një luftë civile, i frikësona me bo formacione kësa. Që ky formacion e myt opozitën të rre në Serbi. Vučići e ka. Tashi ishin dal serbët demek e kanë kundërshtu qët. Se unë kjo menoj që ka me konë veç përmtim elektoral, kjo. Veç sa për frikësim edhe për mi mobilizu njerëz të vet aty. Po delshin, sa herë të bën ky një veprim, del një serb atje e kundërshton edhe ju thojnë popullit, dëgjoni, a pe sheh, Serbia pe kundërshton edhe opozita. Po këto bohen sikur video e Agim Bahtirit, që e kish qit një plak aty, me këto krejt marohen. Këto janë makinacione të poshtra e të këqija që po i servohen popullit, sikur Agim Bahtiri është patriot edhe nuk po tutet pej një plake serbe. Sa herë të bën ky një veprim kundër Kosove, Serbia çohet e e kundërshton, e tani thonë po, po që edhe Serbia e kundërshtoi, demek kjo është e mirë. Na qito hile, qito hile na i dimë. Këto janë të vogla, po çka me bo, se ky, ky edhe me qësi pe, pe ushqen edhe me qëso farë pallavra, një pjesë të madhe të popullit.